Nuk të vi, vdes edhe nuk të vi. Frymën, me pas, me atë. Edhe si është ajo, kur merr serum, si e ndal me atë. Me e pas ashtu nuk të vi. Vdes edhe s'të vi. Këtë gjë harroje. Një. Dhe tjetra, kur ta them diçka që ma mohon dhe tregohesh mos mirënjohëse, as atë s'ta bëj. Po, çfarë? Më the sot s'më puth. Po. Njëkohësisht e din se si. Tani puthje s'ka mo. Ja. Çfarë the? S'ka mo puthje. Çfarë the? Ja. Ja, puthje, ja, se të lutem. Ja. Jo, Po, jo, jo, ja, shka ti s'do të më puthësh atëherë. Jo. Unë, po, se qa kam pu... Atëherë po bëj të fjalët e mia. Mos duroj dot për shembull. Okej, mos duro. Ha? Mos duro. Si ta bëj? Mos flasim. Ja, dhe është të s'duroj. Ja, dura pra. Kur ta thush fjalën, kur tregohesh mos mirënjohëse. U mos mirënjohëse. Kur tregohesh mos mirënjohëse. Sa herë ma bën këtë ja që e veç fytyrën. Jo. Sa herë ma bën këtë. Unë ta bëj me shaka dhe pastaj rrim pa limit. Nuk është e vërtet. Po është super e vërtet. Nuk është e vërtet. Okej, s'do me bëj. Ja, kjo mos mirënjohja. Nuk është e vërtet. Kjo është Nuk është e mos vërtet. mirënjohja. Kështu që, jo, të lutem, ama sa ma. Ja, se do dal në video pastaj. Kërkoj të puth. Për atë po të them. Kështu që, Qa, s'do më puthesh më fare? ja. Tu jo. No. Ja. E? Qa thua? Qa reagimi ki? Çfarë thua? No, ej, ku vete? Jozo. O Jozo. Ta thash, Jozo. edhe me kishe vu këto syzet, apo jo, si kishe vu ti kishe vu. Ajo, Jozo. kështu që, Jozo. No, S'ka. no. No. Unë iki. Unë iki. ku ik? Unë iki. Pa leja, lëra. No. Ke 10 ditë që thu do e boj ata, do e... Kë? Veç llafe ke. Ah. Ah, qa je. Shi. Jo, unë të kam shpjeguar atë muhabet. Ti s'e ke bë? Ti s'ke bë lëvizjen e parë. Që s'kam bo, unë kam bo lëvizjen o zemër, unë e kam bo lëvizjen, se ke bo ti. Jo, ti s'ke bë lëvizjen e parë.